رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله أشكو إلى الله الكروب، وأدمعي حرى سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب. أشكو إلى الله الكروب وأدمعي حرى سكوب، أشكو إلى الله الكروب وأدمعي حرى سكوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب، وألوذ بالصبر الجميل وحكمة الدهر الدؤوب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لازتن درشم فلمندرم الله جل شانه وجل جلاله i cili na mëshiroj dhe boni sevape për ato që bëjmë vepra të mira. E falemendrojmë Allahun Dhul Gjelal, i cili shoj perde mbi makatarat dhe mbarët e tyre në majdan, nuk ja qiti Allahu Dhul Gjelal, po i len ato që të pendohen të Allahu Dhul Gjelal. Allahun e falemendrojmë dhe atë e madhrojmë, se ai i cili e di çka ka mbi shtatë katëqiell dhe e di çka ka nën tokë. Falemendrojmë Allahun Dhul Gjelal, i cili e sheh bubrecin e zi, në dhejun e zi, në mesin e natës, a i si hecen dhe ku përshkon. Mos të flasna që Allah Dhul Gjelal për vepra tona që i bëjmë dhe fjalët tona prej gojave tona që lëshohen. Lasë të ndërshëm musliman, Allah Gjellëshanu e Gjellë Gjelalu në Kur'anin, në librin Allah Dhul Gjelal, në ka të regu lojme dhe njarje dhe ka të regu Muhammedit alejhi salatu wa salam këto lojme Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelalu, këto njarje që ka ndodh pejgamberi alejhi salatu wa salam jo të regon umetit të vetë, se Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellëgjelalu e urdhron Muhammedin sallallahu alejhi wa salam dhe i thot në Kur'an: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. تي او محمد صلى الله عليه وسلم تي الرفي تي ترغوفا امتي تان بوبلي تانت نمونيرن متمير ترغوي پر اتو نجاري پر اتو بوبلي چه كان كون ماهيرت ديسا پري بوبلي و ديسا و پري نجاري و الله جل شانه و جل جلاله يكا ترغو محمد صلى الله عليه وسلم. Nëse marna dhe shikojmë
Gjatë historisë, marna dhe ishfletojmë librat e dinit të Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu, dhe të shofë se pejgamberi alayhi salatu wa salam na kanë nxit për shumë vepra të mira. Nëse marim dhe shfletojmë dhe shikojmë librat e dinit të Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu, dhe të shofë se pejgamberi alayhi salatu wa salam na kanë ndalu prej veprave të këqija. Atëherë vëllai, nëse ndalë dhe shikon, i që librat shikon për moralin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, merë dhe i qelë dhe shikon për ibadetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i qelë fletat tjera e shë për luftrat e pejgamberit sallallahu alayhi wassalam, merë dhe shikon anën tjetër se si ka thirë pejgamberi alayhi salatu wassalam në davet, nëse merë shleton më të nejë, e shikon se si ka urdhru në të mirë dhe si ka ndaluen nga e keqa për nga meri alayhi salatu wa salam. Atëherë, nga cila anë të zgjedhna të flasna për ibadetin e ti, të flasna për veprat e mira që na ka urdhru, të flasna për luftrat e ti, por sot në këtë ligjërat kemi zgjedhë që të flasim diçka, është e çështje që sahabët radiallahu anhum janë kujdes, dhe kanë vetë Muhammedin alayhi salatu wa salam, cilët janë vepra që të shtin në zjarmin e gjahnemit. Rujna Zot prej ti. Ato janë kujdes. Dhe të flasna për një vepër e cila është shumë e vogël, amën e ka sherrin e madh. Ajo është shumë e vogël në sipërfaqe, apo në metre katror, apo thuaj çishti thush, por sherrin e ka shumë të gjanë dhe të madhë. Ajo është gjuha o vlezër të ndërshë musliman. Gjuha e cila është në mes di fëlqinve tonë. Gjuha e cila në ka bo Allah dhul gjelal preciz. Sa her që flasim dhe bisedojmë, rallë najher e ka fshojmë. Me këtë janë që fjallët tuja të bënd të qarta, dikuj kur t'i folish dhe ajtë të kuptonë. Për këtë Musa alayhi salatu wassalam, pat të mbet në gjuhën e ti, e pat gjithë gjuhën e ti, për këtë lutja Allahun dhul gjelal, ma jep një vlavin tëm që të me jetë ndemës, pse që të jetë i qartë në fjallë, për këtë lutja Allahun dhul gjelal, o zotë jëmë, banë ma që të jenë fjalë të mija të qarta që të më kuptojnë. E kjo gjuhë, a shifni sa e vogël është o vllaz të ndershëm. A e dini sa sherrin e madh e ka. Kjo ka sherr të madh. Për këtë sahabët e kanë vetë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë me një hadith, a i cili ma siguron atë që ka mes dy fëlqinve, gjuhën, dhe siguron ma siguron derin e ti që nuk e fliqë, thot unë ja garantoj ati gjennetin Allahut dhul gjelal. A peshe o vlez të ndërshëm që sa interesat dhe sa rrezikshme është kjo gjuhë. Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu i kryoj njerëzit, i kryoj gjallëresat, i kryoj Allahu begatit dhe i ndajti në mesin e shoqëris. Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu, dikuj Allahu dhul gjelal i dha pasuri, dikuj Allahu dhul gjelal i dha shnet, dikuj Allah dhul gjelal i dha menquri, e valë vallaj, dikush ka pasuri, por është në dyshek i shtrim, a i ka miliona, por nuk ka mundësi të heci në kom të veta, a i ka miliona, por nuk ka mundësi të zgjidhe pemet dhe perimet me dorë të veta, dhe Allahu dhul gjelal e ka sprovu, pasurin ja ka dhonë, për shëndetin ja ka marë, dikujt Allahu dhul gjelal i jep shëndet, pos i jep fukara lëkë, i jep shëndet dhe takat, por të shosh që ndoshta në gjep një dinar nuk e ka, e aj është që mban ndoshta hamal, por aj e falemendron Allahun dhul gjelal, dikujt Allahun dhul gjelal i ka dhon mend, e dikuj Allahun dhul gjelal ja ka mor, e shet që është në bardos me zbudalve të jetu, krejt që ditën, e na jemi ndal na her Allahun me falemendru, për këtë begati, dikujt Allahu dhul gjelal, dëgjimin e veshit që ka marë, këtë flasin, a i hapsit dhe të shikon, nuk e din se ti qka fol me ta. A i nëndal që Allahu dhul gjelal, që ne ta falemendrojmë, e dikujt Allahu dhul gjelal, ja mergojen, a i nuk din me fol, duhet t'i afroj shumë sende, teri sa të kuptojsh sa i qka don, apo të marë një laps, dhe a i të shkruje qka kërkon. A i ka në falemendru Allahu dhul gjelal, për begatin e të folmit, për begatin e gjuhës që na ka dhonë Allahu dhul gjelal,
për këtë vlez të ndërshëm. Duhet si cili prej nesh të ruje gjuhën e vetë, si cili prej nesh të ruhet prej gabimeve të gjuhës, për shkak se gjuha është që bën shërë të mëndë, gjuha është që të shtinë në fesat, gjuha është që të shtinë në haram, gjuha është që të shtinë në zjarë, gjuha është që të shtinë në bela. Për këtë lovë jem, ndosht të e fol një fjalë, që s'jave veshin ti s'jave mendën, ajo të fut në zjarëmin e gjehnemit, rujna Zot për zjarëmin e gjehnemit. Njësër keme dhonë logari për Allah Dhulgjelal, ndosht të nëzirë një fjalë, i hindër hak vlavit tëndë, i hindër hak vlavit tëndë, dhe nuk mendon t'i aspak që i kindër hak. A din se dytën e kiametit ka me marë hak, për këtë njeriu, dytën e kiametit, qafiri, ka me dëshiru që tjetë dhe Allah së ndeshëm. Pse? Se për nga mirë alej salatu wa salam, thot më një hadith, që në dytën e kiametit, kanë me ardhë dhëndë, delet, të cilët nuk kanë brina, edhe ka mu pru ajo dela pa i dash, që ka brina, që e ka vratë pa brina, dhe dhe të hakë mirët kjo pa brina dhe ato që me brina. Dytën e kiametit, dhe të bjenë kafshët, insektët, e gërsinat, do të vinë logari, do të marën hakin njënin tjetrin, pas ta ju thotë Allah Dhulgjelal, bohën i dhe dhe bohën dhe, bohën i dhe dhe bohën dhe, atëherë qafiri ka më dëshëru të ishkon magar, atëherë qafiri kështë dëshëru me konë gomar, por nuk javlen adit, nuk javlen adit aspak, atëherë njeriu i cili ka fol në goj, me gjuën e vetë, ju ka hindër hak vëlezrive të vetë, i ka akuzu muslimant, e ka randu dikant, dëshiron adit të të shakon me mecë. Adit dëshiron, kur të vjetë kanari, të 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 shakon me mecë. A i cili ka shiku haram, dhe syrin e ti se ka rujt, adit të të shakon qarë. A i cka dëgju në të ka dëgju haram, adit kur të ti vjen veprat e ti në mizanë, a ditë thot, ti shakon shurdhan. Por a ditë është dhonë. Pse? A të ditë i bin pishmonit, ku Allah Dhulgjelal në të regon, thot, jau me janë dhurul mërë, ma kaddamet jedahu, ve je kulul kafiru, ja lejteni këntu të raba. A të ditë njeri ju, kur dhe të shohë, se qka i kanë pru vepra dorët e ti, se qka kanë baru dorët e ti, a të ditë dhe të lakmojë, thot, qafirit e ishtë dhej. Pse? Se kur e shë gomarin dhe kafshën bon dhej, thot, ti shakon dhej. Për këtë lesë të ndërshëm, ashtë guha një vepër e cila të banë të largosh prej dinit të Allahu Gjelleshanu wa Gjelle Gjelalu. Për këtë të lusëm Allahu Dhulgjelal që gjuha jonë të jetë vetëm një badet Allahu Dhulgjelal. Për këtë Allahu Dhulgjelal thot në Kur'an, inna sem'a, wal basara, wal fuada, kullu ulaike kana anhu mes'ula. Me të vërtet, se dëgjimi jatë, shikimi jatë, zemra jote, gjithë këto do të mirën në logari dhe do të kenë përgjithësi për Allahu Dhulgjelal. A mendon se që shkollaj, të flatsh dhe të shash një vlavin tanë, dhe të ofendojsh një vlavin tanë, e pastaj të kalosh kolaj, jo vlavi jem. Për këtë për nga merin alej salatu wa salam, e kanë vetë ka dhënë, ja Rasul Allah, cilët janë veprat të cilët të qojnë në gjahnem, në zjarëm të gjahnemit, dysa prej tiri i ka cek për nga merin alej salatu wa salam, ka dhënë është kamata, është mos respektimi i prindve, mos dëgjimi i prindve, është harja e mallit të njerëzve pa hak, me vjedh pasurin pa hak të muslimanve, me vjedh pasurin, me jaugrabit pasurin, ashtë kjo haja ushim pa hak, e hanë gjersën e punëtorit tanë, i hindër hak punëtorit tanë, ke kontrat 5 sahat, hajden e një sahat, a kuptan? E pas taj atësat si apagun, kjo është që e hanë hakin e tjetër kuj, e hanë malin e tjetër kuj pa hak, pas taj është që ka thonë për nga meri a.s. që të fut në zjarëmin e gjahnemit, është goja dhe nderi. Pse? Goja të shti në gjahnem duke folë. Kurse nderi e flish nderin tënë me zina, ma moralitet dhe hinë në zjarëmin e gjahnemit.
Për këtë vëllezër të ndershëm, të ndalna të shikojmë, pak të kthena në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Të shikojna sahabët radhiyallahu anhum, sa preciz janë kanë ndaj fjalëve, sa preciz janë kanë me gjuhën e tyre, si janë rujt ato nëpër mexhlise, si janë rujt nëpër luftra, si janë rujt duke nejt në xhami, si e kanë rujt gjuhën e tyre duke biseduar me vllaznit, e kështu me radhë. Jo ti dalësh ta ofendosh vllavin tan, ta randosh ose ma bën halal. Se gabova. Mas pari ruje gjuhën tënde, se zambrat janë të çuditshme. Nëse thehen zambrat me fjalë, fjalët janë që i plagosin zambrat. Fjalët janë që i randojnë zambrat. Fjalët janë që i thënë zambrat me zvlesnive. Për këtë venja mendën që kanë zerë prej gojës tënde. Venja mendën që kanë zerë prej gojës tënde. Në kone për nga merit alejhi salatu wasalam, dol për nga merit sallallahu alejhi wasalam në Bedër për me marë karavonin e Busufjanit bashkë me shok të vetë. Por karavonin e ndroje Busufjanit rrugën dhe shpotun. Pastaj i drejtohet e Busufjani me një ushtri të madhe, një dhëmë e bugjeli mushrikat, për në Bedër me luftu për nga merit sallallahu alejhi wasalam. Kur i vin lajmi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, atëherë ju thot, o ju vëllezër, sahabeve, shokve të vet, 317 sahabe, thot o ju vëllezër, Kurejsht janë nis për luftë. Kurejsht janë nis për luftë. Në mesin e tyre është Abbas bin Abdul Muttalib, minxha i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Mes atyre kanë dalë disa burra prej Banu Hashim. Ato nuk kanë dalë me në luftue. Ato i kanë shti me zorë me në luftue. Ato i kanë shti me zorë. Ato nuk kanë me në luftu. Ato kanë mundojt anash me një anë të lutrës edhe nuk kanë me marë pjesë. Mos i vritni ato. Mos i vritni ato. Keni kujdes. Mos i vritni ato. Kure dëgjun prej pejgamberi sallallahu alejhi wasallam këtë fjalë, sahabët zunë të shikojnë dërmës veti. Qëtë Hudhaifa bin Utba, sahabi i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, prej banorve të Bedrit, prej pjesëmarrësve të Bedrit, dhe i dhrohët, thot ne kina dalë me zonë karavonin, dhe na ka hikë karavoni, tash ne jena 317 bura, kurse Kurejsht 1300, qish, a i ka dalë në safin atyre, a i ka dalë në safin e tyre dhe mbaron, mbaron. Pastaj pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e shikon Hudhaifa bin Utba, thot kanë me dalë baballar ton, se ki musliman bëhë bashka, thot kanë me dalë vlezri ton, kanë me dalë familje tona, kena mi luftu gjithë, kena mi vra, për shka Abbasin të dalojmë dhe tjetrin. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i thot Hudhaifa, thot vallahi me takune, kam i mshu kokës me shpat. Kujt mingjës për nga meri sallallahu alaihi sallam. A ulemonët të tindelat dhe në të ka, Abbas bin Abdul Muttalib e ka pranu islamin, por së ne ka shpal. Edhe për nga meri Allah, së një ka thonë sahabe që janë musliman në ato, që më shpërndat lajmi. Këthejt, kër i dëgjën të fjalë prej Hudhaifës bin Utba, këthejt ka Omeri, radiallahu anhu, dhe i thot, ja, Omar, a i mshot ftyrës së mingjës Rasulullahit me shpat? A i mshot ftyrës të mingjës Rasulullahit me shpat? Pas të thot, e nëzër shpatën për klofit, thot, ja, Rasulullah, t'ja he kryen këti munafikit. Kujt Hudhaifës, bin Utba, sahabi, Bedër, a për nga meri ka thonë Bedrit, ato që kanë marë pjesë Bedrit, ne të bëjnë që ka dunë, sa Allah ja ka falë. Thot, ja, jo, ja, Omar. Pastaj, Hudhaifa bin Utba, Hudhaifa bin Utba, thot, nuk më ka hangër shpirti si kjo këtë farë që e kam për thonë. A nuk e ka pas si minë në shmu për nga meri, sallallahu aleyhi wasallam. Po a e bëdojke, se dike ndoshtë që shikon situata. Pastaj i thot, çdo herën ka hongër shpirti. A thu ka nëj sen që ma falë, zbesoj. Ka thonë, vesh duhet me bo nëj vej për të madhe që me ma falë Allah këtë fjallë. Cilën fjallë, ka thonë, kam im shumë me shpatë. Jo ma shumë, kam im shumë me shpatë. Thot, çdo herë
është mërzit për këtë fjalë në luftën e Yemamës ka rënë shahid ki sahabi, Hudhayfa bin Utba. Ka thënë këtë vetë shahid lloku mund me laj. Tjetër kush zbesoj? Shikojni sahabët radhiyallahu anhum se sa preciz janë kanë. Janë frikë një fjalë. Një fjalë janë frikë që Allah s'ja falë. Para me ndoë qëtë dikush jashon nanën dikuj, qëtë dikush jashon motrën dikuj, qëtë dikush jashon gruën dikuj, qëtë dikush rujnë në zotë prej këtive fjalëve të mdoja. Kjo është e quditshme, e quditshme. Omer radiallahu anhu thatë në Sulh Hudejbije, kur e kanë bukë kontratën për mesmehije në qabe me bohe umre, ka thënë, ja, Rasul Allah, a nuk jena në haqë? A i ka... Ka parashtrua, nuk jena në hak? Ka thëmë po. A nuk jena të mbatil? Ka thëmë po. Por thot, a nuk jam më pengamer i Allah të shkurt? A nuk jam më pengamer? Po, thot, Allah kam e më një mu. Thot, o mirë rëdëllan hu, jam mërzit të gjdoher kam bo na file Ramazan. Zeqat, sa da ka për që këtë fjallë që i kam thonë se jam frik? Jam frik! Jam frik, Allah, së në ajka desh me vetë pengamerin Allahut. Jam konë preciz në fjallët e tyre. Janë konë dhe e kanë rujt gjuhën e tyre. Sahabët, radiallahu anhum, e kanë rujt gjuhën e tyre, janë rujt në shprejhje që ka ponzerin, për këtë për nga meri alejhi salatu wa salam, një ditë shkon me gruën e vetë Aisha, radiallahu anha, dhe ka përmen gruën tjetër Safijen. Safijen. Pastaj, e din një ortakët, kanë i nadë në njëna tjetër, s'kanë pak gjelozia, shu tabiatit e gratasht. A dhe i thot për nga meri të lejza, balë mo me këtë Safijen. Mase përmen, edhe ka bo me isharat që Safija është e shkurt. Safija është e shkurt. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam thot mahja Aisha, ka dalja Aisha, që ju të folti? Thot që këtë fjalë që i ke fol, ta kishe marë, ta kishe qëtë në deti, e kishe trublu këtë detin. Që këtë fjalë, pa e shkurt. Lene për këtë shtremshin. Ne kështu flasna, lene be këtë vejashin, lene be këtë tërlakin, lene marë galapet kështu i shesën e brej fjale, si me marë ka 3 milion se vape, mahja Aisha, nga dalja Aisha, këtë fjalë që e thave, ndetit ta kështë gjujt, ja kështë ndru shijën ndetit, e kështë trublu ndetin, nështë të shku një ombël e bojnë këtë gjelpë, të shku një ima vit e bojnë të zi, ti shko një pastor e poshet të fliq. Që ke fjallë, që ka thonë e shkurt? Jo ma shumë. E shkurt, mës flasë në ne që hina ma shumë. Dhe prek në nderin e muslimanve, rruj në azot preksaj. Për këtë Allah së të ndërshëm, për nga meri sallallahu alaihi wasallam një dit, i ka ardhë një njeri, dhe i ka thonë, ja, Rasulallah, është një grue që bën shumë namaz. Ja, Rasulallah, është një grue mirë. Është një grua që bën namaznate, është një grua që mban Ramazan ditën, është një grua që bën ibadet, është një grua që lexon Kur'an, është një grua që qan prej frikës të Allahut Dhulxhelal. Dhe jep sadaka e kështu me radhë. Pastaj thënë, ja Rasulullah, për vetë se kjo ja Rasulullah po i dëmton me gjuhën e tyre kushit. Kjo krejt të të mirat i banë. Por me gjuhën e saj, i dëmton kujshit, dhe mi bën gjibet, i shan, i ofendon e kështu më ratë. Valë, qka i tha për nga meri alai sratu e selam? Aja po bojka namaz, për i bika sadako, për lezë ka Kur'an, për bojka abadet. A i tha për nga meri alai sratu e selam, se veprat e mira dhe qafshin të të këshijat, jo o vlas të ndërshëm. Si tha për nga meri alai sratu e selam? Për nga meri alai sratu e vetë tre fjali, tha. Vetëm tre fjali, tha, hi e finnar. Ajo, tha, në zjarë. Ajo është ta në zjarë, rujna zëtë. A peshe gjuha? Gjuha është që të qënë në zjarë të gjahnemit. Gjuha është e rëzikshme o lesë të ndërshëm. Ka me lëkë që rinë kra djadhë dhe në kratë majtë. Ato që ka dollë prej gojës tonë të ato registrojnë. Ato shkrujnë me njëherë dhe nesër ti qishke me arsitu për Allah Gjellëshanu o Gjellëgjellalu. Për këtë Allah Dhulxhelal, gjuhën e ka burgosë shumë thellë. Allahu Dhulxhelal gjuhën e ka shtim rajna. Allahu Dhulxhelal para gjuhën s'ka vu e dham. Para dhamve ka vu buz, mur, hekra, shqipka dhe një mur i madh që mos dalet që shkollajnë. Se kjo kocë nuk ka, nuk ndalet. Kjo pak me t'hidhru dikush, rujna zotë të hinë derin e ty. E përket duhet me pas kujdes, do të thot Allahu Dhulxhelal e ka burgos shumë thell gjuhën
për shkak mos dalën fjalët çaq lehtë, mos dalën fjalët çaq kollaj. Për këtë thot Abdullah bin Mesudi, nuk ka sen që e meriton burgimin, arrestimin përveç si gjuhës. Nuk ka sen që duhet burgosët përveç se gjuhës. Dysa prej tjerve thajnë, shemblu i gjuhës është si kur e gërsinat, si kur loani, si kur uki, si kur tigri, e kështu me ratë. Pse? Thot nëse ato nuk i ke lidhët fort, ato këthen ka ti dhe të kafshojnë të hanti. Edhe gjuhën nëse nuk e ke lidhët fort, aje këthet dhe të hanti qëti në gjahnem, rrujnë azatë. Për këtë parët tonë, Allah së të ndërshëm, janë konë të kujdeshëm, e kanë rujtë gjuhën e tyre, ka dhënë nuk merinton në dikush që të lidhët ashtu si duhet gjuha të lidhët. Pse? Se kjo është e vogël, por e ka sherrin e madhë. Është e vogël, po bën dam shumë. Për këtë për kanë thonë për Muhammed bin Wasi'in, thot është konë shumë që ka shujtë. Muhammed bin Wasi'in ka shujtë shumë. Kur ka folë, ose ka kalzu hadith, ose Kur'an, ose dërs, ose ka nejnë, nuk ka folë, ose ka folë në fjallë të khajrit. Thonë shokët e ti, nëse duhesh të t'i njef na prej në gjumon, e në gjumon, do të t'i njef, sa fjallë ka folë Muhammed bin Wasi t'i njefshim. T'i njefshim, prej në gjumon, gjumon. Nëse donë me tregu sa fjallë ka folë Muhammed bin Wasi, t'i njefshim. Para me ndovë lesë të ndërshëm, sot nesën i mbona me në për njësa që ka folë na. Aj qatë shpak që ka folë Muhammed bin Wasi, thot Ibn Abbas i radiallahu anhu, thot gjuhës, e kapë këtë gjuhën e vetë dhe janë gjitëke dhe i thojke, wajhak, mjerë për ti, mjerë për ti, thuje hajrin do të fitojsh, shuj nga keqja do të shputojsh, shuj nga keqja do të shputojsh. Kur ti dhështë të kërë pëse veshash, thot e qësë të keqin, të keqin me të shome, po me të akthije dhaj të keqin e vetë anë zërja, a nuk vjen bela? Por sot nuk është problem, që shpejt dëgjojmë disa tri i kanë bo nonat si plastikat, si kur kovat plastikës, ki shojnë në ati, a shojnë në ati. Dhe të qatë që pa kur një shfar inati, pa kur një shfar nderin dhe i prindve të tyre, bëjnë hajgare me nonat e tyre, rujnë azat, me nënshmu nonën e vetë, rujnë azat, kjo është musibet, kjo është musibet, për këtë ka marë gjuën Ibn Abbasi dhe ka thonë, oj gjuën, fole khajrin, do të fitojsh, shuj nga e keqja, do të shputojsh, prej qkojt, prej zjarmit të gjahnemit. Allah e së të ndërshëm, për këtë për nga meri alai salatu wa salam, ka dhonë men kanë ju min billahi, wa li jau mil akhir, fe li jakul khajrën, au li jasmut, kush i besën Allahut, dhe ditës e kiametit, le ta thot një fjalë të khajrit, një sen të mirë, ose le të shuje më stfolje heq. Për këtë ka ardhë Ukbe bin Amir, radiallahu anhu, të pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe ka marrë këshilla, nasihat për pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka thënë, ja Rasulullah, më e nejat, qish të shputojmë prej fitneve, se në dynjoj ka fitne, ka sprova të mdoja, qish të shputojmë, ja Rasulullah, a e dini që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, i ka thënë imsik alejke lisanek, lidhe, mbaje, ruje gjuhën tënde, ruje gjuhën tënde, dhe letët nëzane shpia jote, letët nëzane shpia jote, dhe qaj për gabime tuja, dikën sot shpijen e ka 5-4 senze e vetja. Kur të hunë gjëtë atin sofer, filoni kishë bëtë qashto, ngruje filoni qashto, qika filoni qashto, a i filoni kishë blej kërë qështo, ki qetri kishë shëllë duqan qaj tje, a i qetri kishë bëtë, shpia vetë nuk e nëzë, nuk kanë për gabimet e vetë dhe për evlat të vetë, për familin e vetë, nuk e nëzë shpia duke dalë të shpia tjera duke folë, duke bisidu për tjera, a për nga meri alejhi salatu wa salam, ka thonë që ruje gjuhën tënde, letëzane shpia jote dhe qaj për gabimin tënde. Për këtë janë konë dy njerëzit të menqër, Kajs bin Sa'id dhe Akthem bin Sajfi, tu di janë konë për njerëzve të urt të menqët, dhe i ka thonë njoni për tjetrit, duke ullë, duke bisedo, i ka thonë, sa gabime, sa të mbeta i ke pa të birë Ademit, të njeri, si një njeri, sa gabime ke pa? Thotë mës vetë, i kam nëmruun të rritë 8.000 gabime i ka një njeri që i banë. Tëri 8.000 gabime një njeri, tëri 8.000 të mejeta, tëri 8.000 marë, e thot,
po cila është më e madhja, thot mos vetë cila është më e madhja, por thot unë e kam gjetë një cilësi, një sant, nëse e përdorën atë ke këto 8000 fshinje. Qish, thot e di qish, vetëm ruje gjuhën tënde, mos fol 8000 ti mshele. 8000 meta ti mlan. Kur ta mshelish gjuhën dhe ta ruish gjuhën tënde, pse? Se gjuha tha të shon. Gjuha të shtin bela, gjuha të prish me gruën, gjuha të prish me kushin, gjuha të prish me vllavin tënd, gjuha të prish me dashamirin tënd, gjuha të prish me ortakin tënd, gjuha të prish vëllez të ndershëm devotshmërinë tënde. Të prish gjuha. Të prish. Duke bisedu, a keni 100 euro, a 200 euro? Jo keni 100 euro, jo mëre 200 euro mbas dite. Mos të bërë rëvat, mos të bërë hajdut. Ajde, u prishëm di vlezër, u kri. Mbaroj qështja. Mbaroj, u prish trektia. Për këtë vlovë jam, sa njerëzi prej një fjallës kanë hinë bela. Sa njerëzi prej një fjallës janë vra. Sa njerëz janë kujdes prej fjallës dhe ka ardë belaja madhe. Vlezë të ndërshëm, tregon një hoqë. Thot, isha në vizit në një burg prej burgjeve. Më thirën t'jam bo një ligjerat. Po bisetoj tha ma ato të burgosmit. I kshilova, pas i kshilova, ai që ishtë me mu, më thot, hoxha, ashtë të një pjesë e burgit, ate janë burge që rinë vetëmi. A nuk është mirë me kalu ka ato në i kshilë, me jadhonë, shkurt, edhe ndoshta kanë në i pytje, në i sen me ju dhonë përgjegje. Po mërë, thot, pas i kina ortu, kalojmë i vizitojmë edhe ato, tha shku mi vizitum, jadhëm nga një selam, na veti dikush, ju përgjegjem që ka mundëm, dhe pas taj tha, kur kalum nga një qeli, ishtë ati një gjall i qetë, i urtë, i butë, i quditëshëm. I dham selam, na përshëndeti, e përshëndetëm dhe, pasi që kaloj për i tham shokitem, qka halli këti? Ki djallë që ka? Thët e mor hoqë, ki djallë të të është i quditëshëm. Ki djallë të të 23 vetë, 25, se shtu i ka, para vërsisht. Ki djallë thët është martu, para mëndo thët që 3 mujë. Ki djallë është i martu që 3 mujë, jo ma shumë. Por thot ki e ka prej gruën e vetë. Qka me po, tha i buti, i qetë, ti thu e s'ka si ki djallë. E qësh, thot pasi që u ka martu, gjuha. Për këtë për nga merën ka thonë, ruje ketë, ke kujdes, kush ma garanton ketë që ka mes di fëlqime, ja garantojnë gjennetin. Pasi që martu, shkojnë tre mujtë, dysa shokë të sherrit, i vinë një ditë, dhe i thot, si e zotni, a je mirë, thot po, ajt për hajt, për hajt, kofkeri, kështë i blej një kertë bardh, një kertë je shilt, thot jo more, kam keri në zi që qatë, tha jo be qatë ditë ka përceva para drejkës, tha, e ti jem punë e pash, një kertë je shilt, rritat e zbriti gruja jo të hipin atë keri në shkoj, thash, mëse ke blej ti atë keri, thot jo more, s'kam kërkan të shpia, kaloj një ditë, njësër vjen tjetri, janë bot dakord, thot allalem, ose kanë pas në eurretje, ose thot e ka ndash dikush atë vajzën me martu, s'u ka mundësu, ose kanë diçka dhe tëri se e kanë bosherë, vjen shoku i tjetër, dhe pas taj thot kur vjen, a i tjetëri thot aji për hajrë mëre, kalove në basi qinije, diçka e pash kështë i blej një kertë bardhë, thot jo mëre që e kërjen poshtër, nuk a i kërjen, thot po mëre për i pash grunë tonë dhe të dalë lipin kërë, shkoj thë, në basi një dyore u këthi, kitu nis, tu kujtu, tu fillu e me nga cëmu shejtoni, i vjen në dytën dit, tretën dit i vjen një tjetër, katërën dit një tjetër, e kanë bë kla, plan, edhe qysh me dëmtu një vla musliman, qysh me shkatru jetën e dikujt, e pas ta i këthet e gruje dhe i thot, tregat i shërë dëlavere më banë mu. Thot, vallaj, kur zhonë. Thot, tregat që ka e të mbanë, të risa e shtypën dhe ngritën zonat, hidron dhe e merë gruën dhe e qanë, dhe baba i vetë dhe i bënd talak, shkurrizim, e largon gruën prej vetës. Kur e largon, pas ta i vinë në këto të fleçtit dhe i thajnë, o filan, e di se gruja jote e ka kanë. Thot po, kam lanë. Thot po, veç që të kjera që i rishin të të ti, porinën e të shpia babës vetë, për parkohën, për lëvizin. Thot njësër e kam e mbet shtatë zani, kanë me thonë djali jatë është, që, banë najsan, mos u dërzak shtu kolaj, mos lueni gruë me mendet tonde. A dhe pasta i thot jam qu natëm, e kam si duvarin, dhe kam him brenda, në mesin e natës ki djallë, dhe pasta e kam gjatë qatë gruën ti me shtrijet në bark duke fletë, ja kam largu flokët dhe e kam therë për mbas shpine. A u dhu billa. Pasta i shkon e fshin thikën dhe shkon polici dërzotët, që une kam i të filanën, qikën e filanit,
se e di që do të mzinim një ditë që më slod në bëra, ju kalzoj onë dhe pastaj është gjiku ki me kisas, me ju prej krija dhe këti. Para mdov lavi jem, një gjun, që ka ban, një shërë që ka ban, mos shko ma lartu, mbit pazar, mbit pazarin ton, kanë bo shërë njeri ju, te kanë smu njeri, në vla, gjun, ha, ndalën tre shokët, dhe, apë i smujna filanin, thot që e shtë atu në jem cëj, vishtu e i të pa upqerja. Vjen dërdopsia, e mirë, alhamdulillah, që e ke punë, dhëtë, shka u pa lodë, dhëtë, të pa upë, në gjyra, qere, dhëtë, thotë, jo be mirë, kam s'kam kur qënë, thotë, valla, më dykët, dhëtë, i sarit, po jesë, je mirë, thotë, jo mirë, tu dalë të nejna, na përqashi, kur e ti, a, po ku jesë, ka pa moti, thotë, mos je i lodë, mos je i smunë, najse, mos vjen për i doktorit, dhëtë, si je mirë, thotë, jo be mirë, jam, dëli treti, qashtu, dikund, edhe ki prej stresit, për një mika hopqerja, u kalot, kur shkon të dera, i bje zilës dërë gruja thot, o njeri, qka kese, diqka s'kon e mira i kara. Kri, a peshe gjunga qka të ban? Të ban që të shkatran, ban që më stjesh i rahat o lovë jam, për këtë njeri ju dhëtë këtë frikë Allah në gjëllëshanu o gjëllëgjëllalu, se me një fjalë goje, e u dhu billa për në fitnë dhe sprova të mdoja, për këtë o lovës të ndërshëm, të parët tonë, janë kujdes prej fjales. Imam Shafiu, Imam Shafiu, rahimullah, është shkon me shokën në vetë El Muzni, edhe ajo kon dietar i madh. Kan folë ato për çështjen e hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Para mendojni, për hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe duke fol thot ç'ki njeri që transmeton, çka është ki? Thot shoku Imam Shafiut, kjo është rënë vet. Dhe ish e shpif pejgamberin alayhi salatu wassalam, çet hadithe prej mendës së vet. Çet hadithe prej mendës së vet. Para mendojni çka i thot Imam Shafiu, shoku i vet, për hadithin e Resulullahit të më mbrojt. Thot o filan, veshë thot fjalën tënde. Mos e nxjerr fjalën tënde lakuriç. Çish? Njeriu me tesh është më i heshëm kur del, a kur del lakuriç? Me tesh është më i heshëm, më i bukur. E thot veshë fjalën tënde, mos e çitr lakuriç. Thot çish? Thot gjojnë në fjallë tjetër. Qarë fjallë? Thuj hadithi këti nuk është hiqë kërkuni. Kjo nuk është asë një sandë. Ki nuk ka shprejhe. Nuk ka... Jo mi thonë rëna vetë. Para më për hadith, me qenë se duhet, kanë folu lemonë të dinit Allahot për ketë. Jahja bin Muin, është konjoni prej ulemonëve të mëlloj që i ka dalu njërzit, i ka dalu të prej rënavecëve dhe besnikave. Një dytë prej ditve ka fol, filoni është rënavecë, filoni ka ardhë njëri, i ba dhe të zhi, e ka dhuru Allah në dhul gjelal, gjuhën e ti e ka rujtë shumë, me qenë se Jahja bin Muin është dosh pa tjetër që më smashtroj njërzit. Dhe fol, thot filoni rënavecë, filoni nuk i mirët fjala, qohë që shki njëri dhe i thot, a për gjallmit jetu fol, a për vdekmit. I thot hoxhës, a për gjallëmit jetë të fol, a për vdekmit. Thot për vdekmit, po thot ndoshtë ato janë të pushun gjenetin Allah dhul gjelal. Para mendojni se janë kujdes, o vlasë të ndershëm. Janë kujdes parët tonë prej fjalve. Sofjana Theuri, një dit kalon nga disa njerëzi duke fol, kur i pa ato që i folin dhe i veti, dhe a bënd t'jo vez dishka, dhe urdhnoni, nëse që këtë bisedën tuj, e dëgjon një njeri, që këtë fjallën e juve, bisedën e ju, ja qonë mbrejatit. Ja qonë mbrejatit. Qka folni ju? Ja qonë mbrejatit. A i këshin zgjedh fjallët apo jo? A i këshin zgjedh fjallët apo jo? Thët normal, duhet me pas kujdes, se fjallët qka folna këtu mbrejnda, nuk është si kur delë që është mbrejatit. Thët paramendojni, është dikush në mesin e juve që ja qonë Allahit dhul gjelal fjallët. Ashtë mesin e juve dikush që ja për cilë Allah dhul gjelal fjallë, kush janë? Janë me lektë Allah dhul gjelal që shkrujnë. Kujdesit do të të prej gjuhës, përshka këse aja të banë që ta hidrojshë Allah në gjeleshanu e gjelalu. Lasë të ndërshëm, gjuha njëse e quditshme, njëse të është e vogël, por e ka shirën në madhë. Ka dikush, elhamdulillah, e runë pasurin e vetë prej kamatës, e runë synin e vetë prej haramit, e runë derin e vetë prej zinas, e runë veshin e vetë prej muzinkës, e runë pasurin e vetë, e runë familjen e vetë, për fatë keqë sën e runë gjuhën, duke bo hajgare me njerëz, duke u talë me njerëzit, duke i marë në përgoj njerëzit, sën e runë gjuhën e vetë, ndoshta shumë i mirë, shumë në kulë, krejtë haramë ju largonë, por kjo e ka marë në përkam dhe mbashtranë, rinazatë, për këtë o lesë të ndërshëm, Sufjan bin Husajn të të isha të një dit ullët me Ijas bin Muawije. Ijas bin Muawije. Tha ertë një njëri
dhe nisi tha Sufjani me fol. Nisi Sufjani me fol diçka për atë njeri. Sikur na vjen na njëri, mbas i largohet ne i bëjmë mohabet, mashallah i keshi me krejt, si dalë të dalë me zakir rnavec. A zaki kështu. Një çati i keshi i bën mohabet apo do kaf, apo do sok, apo do çaj, ai tamam shkon musafir te shtëpi, a po veç shish bonus i vet. A po ve vjera çka i tha. A po veç shish i shtram. A po veç shuba. Sa ti për cilët musafir, çat çajin që ja ke dhon, çat hyzmet që ja ke bon, e kthen ka e prapa vetes tonde. E tha foli diçka Sufjani, ja si tha, shuj o Sufjan, shuj, bal, mbara. Tha ardhna, tha u këthi, pas ta, i mendoj Sufjani, që ti thote, a e din se haram është me bo gibet, a e din se zban me marrë në përgojnjë, a e din kështu, tha, u këthi e tha, a i ke luftu Romakt? Tha, qka ka lidhje tash, ki ma abet me luftën e Romakve? Tha, shë jo, a i ke luftu Tatar? Tha, jo, a i ke luftu me gjust? Tha, jo, po i parashtron pitja, ke luftuat, a ke luftu ketar, ke luftuat, thot jo, mase e thot i jasi, subhanallah, thot pa në shputu e prej teje romakt, pa në shputu prej teje tatart, pa në shputu prej teje zjarpucat, pa në shputu krejt armik të Allahot prej teje, vetëm musliman vlazni tuj se në shputoj kam prej teje. Krejt armisht pa në shputu, a vlezri tuj, s'pa në shputu. Zot i pa e luftu vlezrit tuj me gjuhën tënde. Rujna zot vlez të ndërshëm. Për këtë sahabat radiallahu anhum, janë kanë që janë kujdes prej fjalëve të tyre. Janë kanë që e kanë rujt gjuhën e tyre. Se gjuha është që të shonë në gjahnem, rujna zot. Gjuha është që në gjdoherë në mëngjesi kur del, i thonë gjuhës, ke frikë, gjymë tyrat pëse, si thonë ti qka të thush njeve në qanë. Ti katë në rentosh njeve në qonë, gjymëtyrt, krahët, veshët, gjithë i dretonë gjuhës dhe i thonë, ke kujdes, mas banë najsen që t'hina në zjarëmin e gjëhenemit. Rujna zëtë, lusëm Allah në gjëleshanë huaj gjëla gjëla që Allah të nëjruje gjuhën tona. Lusëm Allah në gjëleshanë huaj gjëla gjëla që Allah të nëjruje gjuhën tona, sido mos në mujnë e Ramazonit. Lusëm Allah në dhur gjëlal që Allah mos t'i banë gjuhën tona që t'hina në gjëhenem, por t'i banë gjuhën tona të folë në khajrin dhe fjalë të mira që t'hina në gjennetin Allah dhur gjëlal. Lusëm Allah në gjëleshanë që Allah të nëjfalje me katët tona, në bashkon gjennet të lëfirdos, ku kina qëllu është prej Allahut, ku kam gabu është prej me dhe prej shejtanit, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah është problem. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah.